Do flasim për sistemin aquaponics. Çfarë është sistemi aquaponics dhe cilat janë benefitet e tij? Në fakt është i vetmi rast në Shqipëri që është tani më ekzistent dhe vjen në Shqipëri sa në fal në sa më saktë mundit punës së madhe të palodhur, por gjithashtu dëshirës së mirë për ta futur në tregun shqiptar dhe për të zënë vend në Shqipëri, është edhe vetëm në Ballkan, e kemi vetëm në Shqipëri, e ka sjellë zoti Jani Itaçi, i cili është inxhinier. Mirëmëngjes, mirë se vjen, është kënaqësi që të kam sot në programin Mirë se vjen për të folur më shumë rreth këtij lloj sistemi që ju tani më është pak për t'u falendëruar e keni bërë pjesë edhe në Shqipëri. Mirëmëngjesi. Mirë se vjen. Dhe gjithashtu Rigers Bakiu, që është profesori i asociuar në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Do të na flisni sot për rëndësinë e këtij sistemi. Faleminderit. Çfarë është sistemi aquaponik? Sistemi aquaponik është një sistem integruar, i cili shfrytëzon dy kultura. Akuakulturën, rritjen e peshqve dhe sistemi hidroponik, rritja bimbe në mungesë tokës, pa tokë. Pa tokë. Rritën në Në ujë. Në ujë. Duke shfrytëzuar ujin e peshqve, e cila jep benefitet e saj për të ushqyer bimët. Ndërkohë bimët përdoren ose më mirë sakt filtrojnë ujin, i cili rikthehet te peshqit i pastër i oksigjenuar. Në lidhje këtyre dyjave quhet aquaponics dhe thjesht emri ka dalë aquakultur plus hidroponik. Aquaponics. Si e bët pjesë në Shqipëri, më saktë, si pse vendosën që ta sillin në Shqipëri zoti Itaçi këtë lloj sistemi? Pat mbasi rëndësinë që ka ai dhe që kishte edhe në botë dhe ju vendosën ta sillni këtu? Shif, është një trend i sot në botë, në bujqësinë urbane. Dhe është një sistem i cili mund të shfrytëzohet në çfarëdo lloj hapësire dhe ambienti. Duke nisur që nga balkone të vogla, terraca pallatesh ose shtëpish, vilash, në përshkolla mund të aplikohet fare mirë. Dhe është një sistem i cili një komunitet shumë i vogël mund të ndikim edhe më fal disa sekuenca. Po, aty janë ekran për mënyrën se si mund të praktika. Praktika. Këto janë vaskat ku rriten bimët, në të cilët është rrjedh ujti i peshqve. Po. Dhe nëpërmjet polisterolëve ose bukës peshkut notojnë mbi këto vaska. Dhe këtu kemi sallat që është rritur te ky sistem. Zoti Bakiu, cila është rëndësia që përdorimi i këtij sistemi do të cilë tek qytetarët? Atëre, më thënë, rëndësia kryesore e një të tillë sistemi, që është një sistemi integruar, pa një integrimi në rritjen e bimve dhe të peshqve në të njëjtën kohë, është sepse ne, ose tashmë është bërë modë që të flitet për këto ndryshimet klimaterike. Dhe presupozohet që me ndryshime klimaterike, pra këto lëvizje që popson dhe njerëzimi, këto ndryshime do të sjellin për pasoj dhe një ulje të prodhimtarisë globale në termat e qoftë të botës shtazore, por qoftë të botës gjimore. Dhe një sistem i till është një sistem që mund të ta ngrejmë edhe në hënë, për shumë, është bërë një eksperiment dhe ka arritur të dalë me sukses, pra nuk është se ka nevoj për një tokë bujësore, sepse kultivimi i bimve do të në uj, pra në këto shtesa progjësterore, epse ka ndalë dhe sistemet të tjera mjaftë eficient, por gjithashtu një rëndësi tjetër ka edhe cilësit e veçane që përmbajnë edhe bimët që rriten në të tjilë sistem të integruar. Pra, ne mund të konsumojmë, ne flasim për erë, domethënë për dieta me produkte bio. Dhe ky është një sistem që tashmë vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të thënë ajo, dhe jep produkte bio. Dhe këto produkte bio janë dhe ato që presupozohet të zhduken dhe mjaft sëmundje që janë duke u bërë për erë më të shpeshta në shoqëri e sotme, siç është për shembull obeziteti, sëmundjet kardiake dhe këto produkte bio do të mundë më të që të ulin frekuencën apo pranin e tila së mundi. Zotit që ju jeni vetëmi që e keni bërë pjesë të Shqipërisë këtë loj sistemi, aquaponics? Momentalisht po. Momentalisht po. Pri sa vitesh operoni duke sjell nga në tregë edhe këto produkte? Hapi parë ka qenë para 4 vjetësh. Para 4 vjetër. Po me shumë sakrifica mund, se mungesa e teknologjisë dhe informacionit. Dhe
deri sot që kemi arritur atë që pam dhe në ekran. Unë doja të thoja që përsa i përket vlerëve ushqyese të bimëve që rriten atje, janë biologjikisht pastra, sepse nuk mund të përdoret asnjë lloj spërkatje, asnjë lloj helmi, sepse po u përdor çfarë do lloj spërkatje se helmi ndikon në të dyja faktorët. Ndikon edhe te peshqit. Ndikon edhe tek bima që rritet pastaj. Prandaj këto janë të përcaktuara biologjikisht pastra. Si bim, ose të gjithë llojet e bimëve. Tash çfarë mund të kultivohet atje? Duke filluar gjithë nga këto llojet e sallatrave, gjethurinat, po i themi, deri te frutat. Unë kam arritur të prodhoj aty me pjepër, domate, speca, kastraveca, patlëxhan, të cilët me një cilësi shumë të lartë. I tregtoni më pas këto, mbase për një uri të gjithë teleshikuesve që na ndjekin? Ajo nuk është një shkallë shumë të lartë komerciale. Kjo ka filluar pjesërisht. Pjesërisht del në treg, por kjo ka filluar si hobi. Dhe tash përpjekjet janë për të zmadhuar, për të bërë. Po, duke qenë se edhe feedback-u që merr shumë pozitiv. Doja që ndërrya sepse edhe bashkëpunimi që ka nisur midis nesh ka nisur pikërisht sepse ky bashkëpunim erdhi si pasojë e një historie mjaft të veçantë që nëse kemi pak kohë doja që ta ndani me drejtshikuesin patjetër. Ta ndani me drejtshikuesin sepse në momentin që un ndodhesha në Rom, në selin qendrore të FAO-s, dhe isha duke përgatitur manualin për ndërtimin e një sistemi të një shkallë të vogël aquaponics, marrë një mesaj nga zotëria dhe më thotë më dhe që dëshiron dhe takoheshim sepse e kishe implementuar. Pra edhe pa dalë ende ky si manual, dhe më thotë që tashmë është bërë publik dhe doli një manual tashmë që mund të përdoret nga aquakulturista po njerëzit që janë të apasionuar për implementimin e teknologjive të reja të aquakulturës, si që janë sistemet e integruar, dhe u takuam dhe më pas na lindi ideja që pse jo të bënim testime apo prova të mëtejshme dhe për të shfrytëzuar mundësinë që na erdhi për të dhënë në punë student të masterit shkencor në departamentin e akuakulturës dhe peshkimit dhe për fat mirë do më thënë kemi dhe një tezë të masterit të shkencor që rezultatet aty janë mjaft interesante dhe pritet që së shpejti të publikohet dhe duhet thënë edhe kjo që janë shumë të pakta punimet shkencore në lidhur me aquaponics. Të vetmet punimet shkencore që mund të gjeni lidhur me aquaponics i gjeni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Zelandë e Re dhe shumë pak në Evropë. Pra, në zonën e Ballkanit për të. Po mirë, pse është pse ekziston kjo lloj mungese mbas edhe dëshire për ta pasur apo për ta implementuar edhe më gjerë? Sepse zoti Bakiu tha që mund të vendoset fare thjesht edhe në oborrit e një shtëpie mbas në ambientet e shkollave, tarraca. Për shembull, iniciativa kila produkte kilometër zero. Pse nuk është bërë atëherë? Mbas edhe kushton si nuk është ky problemi, problemi qëndron domethënë në optimizimin e këtij sistemi. Sepse për çdo bim apo për çdo specie peshku duhet të krijohen kushtet optimale, qoftë lidhur me parametrat kimiko-fizik, që janë parametrat abiotik, po qoftë dhe me parametrat biotik. Pra, lidhur me të ushqyerit, sepse kemi një sistem të merri çarkullim, pra një sistem mjaft i ndërlikuar. Pra, ky ujë duhet të jetë i oksigjenuar mjaftueshëm për rritjen e peshqve. Pra, por në të njëjtën kohë ky ujë duhet të jetë edhe mjaftueshëm me plera organik për bimët. Pra është një sistem mjaft i konsiderueshëm dhe do të thonë lindin pas edhe probleme të tjera siç janë ato që lidhen me kalkulimin e balancave të masës me produktet e amoniakut që prodhohen, me përmbajtjen e oksigjenit që futemi pas edhe në tema më teknik. Zoti Taçeja, të paktën në komunitetin ku ju jetoni dhe keni bërë pjesë tuaj në këtë sistem, kanë njohuri qytetarët rreth apo qark? Besoj se njohuria. Edhe ndoshta ju ka penalizuar në një farë mënyrë dhe mungesa e informacionit që mund të kenë. Shqip, kjo është primare të dhe të dhe. Kjo është një sistem relativisht i ri edhe në botë. Në Amerikë ka të paktën jo më tepër se 20 vjet që aplikohet. Ndërkohë që historikisht është shumë i vjetër. Me Kina e lashtë gjithë orizoret me këtë lloj sistemi përdorin. Thjesht çfarë është bërë ditë sotme, ato që tha dhe zoti Bakiu, përpiqet, mjel duke qenë se tokat fillojnë të paksohen, dekompozohen, prishen me kimikate të ndryshme, kanë bërë, e kanë marrë ka studiuar dhe po e bëjnë sa më praktik dhe sa më të përdorshme. Por kjo është nuk është kaq e thjeshtë për thyr, që pse nuk e përdorin njerëzit ose kështu. Duhet një informacion. Nuk ka. Prandaj edhe ne u përpoqëm, vjet u bë një master, këtë vit besojmë bëjmë diçka tjetër,
dhe shpresojmë të japim një informacion dhe pastaj njerëzit mund bëjnë zgjedhjen e duhur. Po, sepse duke pasur të informacione, më pas edhe kërkesat janë gjithashtu edhe më të larta për sa i përket këtij lloji sistemi apo konsumimit të produkteve që vijnë nga ky sistem. I vuzhi. Urdhër o sulo. Përshëndetje njerëz, se ky sistem ka lënë pa fjalë fare, jam habitur totalisht. Si do komplimente, komplimente dhe shumë si sukses në punën tuaj. Faleminderit, faleminderit. Shumë interesant, sinqerisht është hera pa që e dëgjoj, them drejtën. Sulo, ti mund ta bësh pjesë të shtëpisë tënde mbase këtë dhe na thon zotrin të cilat janë kushtet që duhet. Është shumë e vështirë, nuk mund ta bëj dokush do. Po unë jam kurioz. Mund të përpiqesh pak. Mund të gjej unë këto produkte për shkakun që ti provoj, ku mund të shkoj, ku mund të orientohem? Ja të pyesim zotin tat. Në rrugën Himkolli është një dyqan. Po? Cilat mund gjeni këto produkte? Aty ka një emër dyqani, diçka? Pa tjetër, Aquaponik. Aquaponik, e? Aquaponik. Mund të apërdor një shpi, me një akorium thjesht, të vogël, me 3-4 pesh, në cilët të rrisni, kujton, një salat, dy qep. Êshtë fare kollaj në të dritarje që të ketë pamje nga jugu, kujton, të azej djeli. Në shkallë demonstrative, dhe më pa tjetër, e, se jo se do përkonsum, por që është një sistemi... E shkutur dhe në programit shkollor. Unë për këtë doja të pyesja në fakt, Zotë Bakiu, është bërë pjesë e kurikulave... Këtu në Shqipëri apo në Evropë ende jo. Por, dhe më thamë, kam informacion që Shtetet Bashkuarat Amerikës, në Australi, është pjesë e kurikulave. Pra, dhe më thamë, mundohen që të aktivizojnë zëhënsit, si që ta dhe zotëria, që të ndërtojnë këto sisteme demonstrative ku në ato akuariumet improvizuara të shojmë që rriten peshë, por gjithashtu, si për tyre, kemi edhe rritjen e bimësit, si që është salate jeshile, po specie të tjera bimës që kanë ata. Për shumë, për Shqipërin, do ishe me interes rritja e bime medicinale, për cilët këtu në Shqipëri frite dhe jemi një nga vëndë kryesore që eksporton bimët medicinale, sepse është vënëre që kemi një shkurtim në kohën e rritjes të tila bimëve në krahasim me bimët që do të rriteshin në fushë. Po, studentët e Universitetit Bujqësor, si... E kanë informacionin e duhur lidhur me këtë lloj sistemi? Po, tashmë e kanë informacionin sepse janë publikuar dhe libra. Me zotin Taçi, është bërë mundur që për të shkuar, për të parë sistemin, për të munduar ndoshta edhe vetë deri diku për të risjell një mini sistem të tillë, mbase edhe në formë apo në mënyrë demonstrative. Është ende e herë për të folur, por për këtë domethënë duhet të jemi krenar që për të parë futet në Shqipëri dhe pse jo në gjithë Ballkanin. Dhe do më përfitoj që bëj një thirrje për mbështetje financiare dhe nga Ministria e Bujqësisë apo dhe nga Bashkia e Tiranës, sepse kjo është një iniciativë që nuk mund të mendohet që të implementohet vetëm në zonat rurale, por edhe në zonat urbane. Pra edhe në qytetin tonë, pra edhe në kryeqytetin tonë në Tiranë, mund të mendohet që në taracat e këtyre pallateve... Kërkon kushte për të realizuar? Nuk kërkon asnjë kurs, sepse do të thotë është një sistem i mbyllur, pra këto vaska do të përmbajnë ujë që do të jetë në qarkullim. Mjafton të jetë një hapësirë. Po pra një hapësirë, do të thotë. Pra, një hapësirë relativisht jo e madhe. Pra mjaftojnë këto taraca dhe normal do të kemi produkte të freskëta, produkte bio me një kohë me të kilometrit zero, pra produkte që janë prodhuar pikërisht në taracat. Edhe mund të konsumohen pa asnjë problem. Zoti thatë që pse kjo lloj heshtje për kaq vite, edhe pse keni 4 vjet më thatë që e keni bërë pjesë këtu në Shqipëri, ne nuk kishim informacion, vetëm rastësisht shumë ram në kontakt me ju. 4 vjet që ka filluar, po rezultatet që nga fillimi nuk kanë qenë ato të pritshme. Ka qenë shumë punë, prishje, rregullime, derisa të arrijmë në atë pikë që kemi rezultatin, besoj që është i kënaqshëm. Por nuk mund të them që i gjithë sistemi është perfekt. Ka dhe ajo problemet e saj, të cilat dita ditës, edhe me ndihmën e Zotit Bakiu tash që kemi krijuar lidhjen, po e përmirësojmë edhe ta sjellim atje ku duhet. Dhe besojmë kur momenti që do jetë atje ku duhet që kështu, atëherë do jetë një ta bëjmë një publikim më të sopra. Më problemi të... Sepse, ju a thash, mungesa informacionit është e jashtëzakonshme, nuk është e thjeshtë. Prandaj edhe kjo është vështirë që të hynë, po themi, në tregun shqiptar ose në tregun Ballkan. Dhe momentin që do kemi ca rezultate të sakta, perfekte, atëherë mund të japim dhe ne të jemi përmbus të informacionit. Por momentalisht nuk mund të themi që duke mos pas edhe ne vetë të saktë informacionit, të japim dhe të themi që një gjë urdhërohet ta bëjmë kështu ta bëjmë. Nuk ka informacione shkencore, pra ja është tepër i limituar numri publikimi shkencor që mund të bëzë. Por duhet thënë domethënë që këtu në Evropë, sepse marrim, është një projekt tepër i madh, projekti Tomato Fish, pra
prodhimi i peshqeve dhe i domatëve, në të njëjtën kohë implementuar nga një vend lider në Evropë, siç është Gjermania. Pra, janë ende hapat e para, janë ende hapat e parë, po un prap them që duhet përgëzuar puna e zotit Taçi që ka bërë për ta sjellë pirën e parë në Shqipëri, sistemin akuaponik. Dhe doja të dija që keni mbase ju nevojë për një mbështetje dhe është momenti për të edhe për ta bërë si një thirrje, tha pak zoti Bakiu, por thën edhe nga goja juaj që merreni përdit me këtë lloj sistemi dhe keni bërë të mundur që ta sjellni atë deri në këtë pikë. E tham, nuk është perfekt, ama është bërë përpjekja për ta sjellë. Sa po tha zoti Bakiu, bëri thirrje edhe Ministrisë së Bujqësisë, edhe Bashkisë së Tiranës. Dhe me këtë rast, meqense Bashkia e Tiranës merret me rregullimet që bën te parku kombëtar i liçenit, fare kollaj mund të bëhet diku atje. Ose te kopshti botanik. Që është një hapësirë që është të implementohet, të ndërtohet. Mund të jetë tek kopshti zoologjik. Sepse shpesh vizitorët shohin dhe peshqit edhe bimët. Peshqit që përdorun janë peshq dekorativ. Janë dy lloje peshqish, të familjes karas edhe krapit ose koi, koi fish. Të cilët po u implementua po themi te kopshti zoologjik, janë vizitorët mund shohin edhe peshqit. Që mund të fusim aty dhe specie domethënë ekzotike, pra, peshq shumë gjurgjur, ornamental, ta bëjmë më atraktiv. Sepse interesi pra, për edhe dy lloj interesi për momentin, domethënë zotëria i tha që është tek peshqet ornamental sepse ata kanë një tregshitje më të lartë vendin tonë, por në të tjerë sistem mund të kultivohet edhe trof. Ose ky si sistem që lind në Virgin Island, që janë pjesë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, pra pjesë e ishujve të Karaibeve, atje lind pra në Universitetin e Virgin Island. Dhe më pas merë këtë shtrirje në formën e spoteve në gjithë globin dhe lindë me një specie si që është tilapia, që për fatkeqësisht në vendin tonë nuk e njohim, por që është një nga specie më të preferuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra filetë e tilapjes është ajo që ka një rëndësi të lartë ekonomike. Por nuk mund themi vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, flasim edhe për Egjiptin. Egjipti është një nga vendet kryesore produese të tilapjes. Pra shumë bukur në mund të fusim dhe një kulturë tjetër. Mua më vjen mirë që patë mundësi që në programin Mirë se Vjen ta promovonim këtë lloj sistemi dhe për të cilin nuk kishin apo kam përshtypjen dhe bindjen që nuk kanë dieni pjesa më e madhe e atyre që na ndjekin. Dhe ne nuk e kishim një informacion të tillë deri në momentin që ram në kontakt me zotin Taçi. Ndaj vlen për të përgëzuar puna juaj dhe uroj shumë që kjo punë e cila ka nisur me shumë mund, por gjithashtu edhe me shumë dëshirë dhe pasion nga ana juaj, të ketë mundësi që të finalizohet aty ku ju dëshironi dhe që të ketë gjithashtu një feedback pozitiv për gjithë qytetarët. Sepse dëgjojmë dhe themi shpesh që duhet konsumojmë të produkte bio, po në fakt jo gjithmonë ndim se ku janë apo ku të drejtohemi për t'i marrë ato. Ky është një rast shumë i mirë në rrugën Himkolli, tha zoti Taçi që gjendet dyqani Aquaponics, për të gjithë ju që mbasi keni dekureshje për t'i parë, mund të drejtoheni aty. Ju falenderoj shumë që ishit me ne dhe uroj shumë që në këtë bashkëpunim që keni nisur, të keni mundësi që të gjeni një rrugë të mirë dhe të ketë një dritë aty në atë tunelin. Mirë, falenderoj shumë që ishit me ne. Ne do ndajemi me një udhëtim.